Shiko, formalisht dhe... E shtriu edhe në periudën e PD-s çështjen e lësisë kryeministri, për herë të parë, nuk foli vetëm për vete, foli edhe për kohën e Berishës. Kjo ka të bëjë me natyrën e kësaj partie të tretë, e cila po përcakton fort tripolaritetin në politikën shqiptare, i mbijetoi një atentati të fort këtu e 9 vjet më parë në 2008-ën, sepse ideja e një Shqipërie bipolare ku her njëra, her tjetra qeveris me parimin që aji që fiton i merë të gjitha, vazhdon të jetë ende e gjallë, dhe kjo është një partije cilë del nga kjo ESAP, dhe mbi të gjitha kushtëzon këtë ESAP. LSI-ja ka qenë garanti i sjelljes të majtës në pushtet, atëre kur ishte e pamundur ndryshe pa shifrat, dhe në të njëjtën kohë ka qenë garanti të djathtës për ta mbrojtur atë nga çdo revansh i mundshëm. A ka të drejtë Rama me deklaratën e tij që mos kujtohet LSI? A ka të drejtë? Po them pjesërisht. Gënjeshtrat më të mëdha në këtë botë janë të vërteta të pjesshme. LSI-ja ka bërë një sjellje të dyanshme si Janusi, ka qenë edhe në pushtet, ka bërë edhe opozitën, madje edhe atëherë kur mungonte opozita reale. Por kështu ka qenë e ndarë qeverisja në Shqipëri. Pavarësisht se ka votuar, nuk ka marrë pjesë në të gjithë reformën në arsim, fjala vjen. Po kështu në shëndetësi, po kështu problemet në rend, në energjetik e kudo tjetër gjetkë. Dhe më thënë, të dyja partit kanë qeverisur të ndara në pjesën e tyre. Sepse në qëpse do t'ishte formale dhe njëherë shpreja e kryeministrit, një nga sukseset më të bujshme të qeverisë të ti, të pak në si pasësa që thot, është reforma në drejtësi. Një digaster që e ka qeverisur, e ka drejtuar kjo parti pra. Por nuk është kështu. Kryeministri është përgjegjës për të gjithë. Qeverisjen, kryeministri është ai që jep tonin dhe kushtëzon gjithçka. Dhe ndarja mes meritës dhe faturës së dështimeve mbetet në këtë mënyrë. Ka rënë më shumë në sy kjo që ka ndodhur tani, sepse në të njëjtën mënyrë LSI-ja është sjellë edhe në 4 vjetët me qeverisjen me Berishën, pavarësisht peshës të ndryshme në qeverisje, pavarësisht natyrës tërësisht të ndryshme të dy kryeministrave dhe pavarësisht se përplasjet atyre nuk bëheshin publike. Kësaj radhe e vetmja gjë që është më e dukshme është që është publike një gjë e tillë. Dhe mbi të gjitha, komenti i kryeministrit reflekton një realitet të ri në Shqipëri. Do me thënë, duhet të kemi parasysh që ka një ndryshim të llojit dhe të karakterit të garës elektorale. Tashmë po bëhet fjalë, partia më e madhe opozitës deri në këtë moment është në bashkëqeverisje, dhe të tre këta burra tani nuk dinë se si do të shkojnë historitë dhe numrat mbas datës 25. Ne kemi tre parti, teorikisht, tre parti të cilat janë në qeverisje. Dhe askush nuk di tani se si do të vejë kjo histori. Dhe në mënyrën më të çuditshme të mundshme, po të shikosh tani pasqyrimin, sepse çdo deklaratë e njërit apo tjetrit kushtëzohet nga deklarata e partnerit dhe kundërshtarit përballë, sepse janë edhe partner dhe kundërshtar, dhe çdo gjë e tyre tani, edhe deklarata e kryeministrit, reflekton një ankth në kampin opozitar dhe bashkëqeverisës të Partisë Demokratike. A ishte ky fillimi i sulmit të Ramës ndaj LSI-s? A ishte fillimi i sulmit? Jo, nuk ka as fillim as fund, sepse po të jetë puna për fillim, unë do ta gjeja që në shtatorin e vitit 2013. Atëherë ka filluar. Po patjetër. Patjetër, sepse por është dalja e parë publike që Rama i vjen drejt për drejt LSI-s, shpreh pak kënaqësi. Në Parim lufta brenda llojit është më e ashpra. Dhe këta të dy konkurrojnë në këtë pikë. Edi Rama si kryetari i Partisë Socialiste, Ilir Meta si socialist. Kjo është një diferencë jashtëzakonisht e rëndësishme mes të dyve. Njëri ka markën... Socialist, po edhe këtë integrimin e ka marrë Rama si flamur. Një minut. Blend, ka një nuancë që e bënd shumë të dallueshme këtë histori. Dhe pjesa tjetër, që kushtëzon, thash edhe një herë, deklaratën e kryeministit, apo të Metës nga një ranë e Bashës nga nga tjetër, sepse gara reale në këtë moment, po përqendrohen ndërmjet Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. Nëse se këtë mbetemi te Rama, sepse Rama i dha Big Mac-un Bashës dhe tani Basha do të hajë kingmakerin e Metës. Patjetër është historia. Po padyshim. Marr. Ky është qartë. Pa kënaqësia e Ramës ndaj LSI-s, dhe ka të drejtë atë që thotë. Jo, për mua ka pjesërisht të drejtë, sepse diskursi i LSI-s është sikur LSI-ja ka qenë pushtet. Ndërkohë që LSI-ja ka qenë pushtet 8 vjet dhe ka përgjegjësi bashkë përgjegjësi edhe për qeverisjen e keqe bashkë me PD-n, për cilën u rrezikon qytetarët, po mori kosten gjithë.